Nuk mundesh me ia lënë vllajin dikujne që ka 48 karrike në parlament, për 100 deputetëve që janë shqiptar, me afër gjysmë si ka një. Nuk mundesh ti në atë mënyrë me shku prej natonit tash. Na si kemi votat që tha LDK-ja? Edhe na si kemi lot, votat tash prej natë. Kjo quhet bojkotim. Këta e bojnë bojkotimin. As nuk shkojnë takim, as refuzojnë me fol me ta. Quhen shpijuna të Serbisë, Rusisë. Pra këta e kanë bojkotin, këta e bojnë bojkotin. A deri mi që e ki votat, unë jem rregull. Voto Albelenën, hecim tutje, edhe Po që e qysh me ki ta votat. votu Albelenën pa marrëveshje politike, nderum. Se me ta votu Albelenën Po, ty. po, po, du me A ka votu votu Albelenën. Lëvizja Vetëvendosje përpara? A i ka Po. votue? Asnjëherë. A i ka votu Lëvizja Vetëvendosje ish kandidatët të partive të paktën opozitës tash? A i ka votu Lëvizja Vetëvendosje? Qysh pa marrëveshje politike me ta votu? Ma të lutna mos bë, ma se Përpara e ndërun ti këqyre, sepse ki përpara këqyre, sa herë u ftu Lëvizja Vetëvendosje asnjëherë. Lëvizja Vetëvendosje i ka ftu këta tjerët. Këta e ndalë fillim, hala pa e ftu kanë dalë kundër. Po se Lëvizja Vetëvendosje prej fillimit në të kaluarën ka qenë stoike në vendimet e saj. Jo, nuk dojmë shumë Pa një që koalicion. si ka votu kryetar, pas ligjit që ka votue. Po ma Ta be marrë të në fund, ta marrë në fund. Dallimi e përpara kur opozita, a bënë opozita që kuna tjeshme, nuk i ka qenë ftesë Lëvizjes Vetëvendosje, se ka konsideruar si terroriste, e ka konsideruar jo shtetërore, e tjerë, e tjerë, e tjerë. Pra, dallimi është tash që Lëvizja Vetëvendosje i qën, po këta refuzojnë. Këto dallimi, këta janë bojkotuesit. Do është si nata me ditën.